Propozim konkluzioni për miratimin e raportit kuartal 2 për realizimin e buxhetit të komunës Ogostivarit për vitin 2015 është bërë mollësheri në mes të këshilltarëve të shumicës dhe opozitës. E para që është deklaruar kundër këtij raporti ka qenë këshilltarja Bukurie Gashi Iseini nga radhët e RDK-s opozitare. Gashi Iseini ka akuzuar udhëcinë aktuale komunale për realizim të ulët të buxhetit komunal për 6 mujorin e parë të këtij viti. Këshilltarja e Rilindjes Demokratike Kombëtare pastaj pyeti se si do të arrihet realizimi i plot i buxhetit deri në fund të vitit, kur në 6 mujorin e parë ai ka qenë shumë i ulët. Me 18% të shpenzimeve të cilat janë parapa deri tani duhet të jetë 50%, ndërsa të ardhurat i kemi 8.8%. A mendoni ju se ky nuk është një tregues shumë i qartë se programi zhvillimor i komunës nuk do të realizohet as parafërsisht, mos them as një e katërta e vlerës atyre projekteve të cilat, për cilat ne kemi diskutuar shumë herë dhe ju në akuzoni se ne shofim ëndra. Dhe unë tani ju dëshmoj juve se ky është raport të cilën e ka sjell komuna, ka sjell administrata e komunës, dhe ju na thoni, a janë këto shifrat të sakta apo ne manipulojmë me popullin, sepse ju na i servoni raportet, ose ne gjithmonë dalim, sepse ne gjithmonë dalim foltore dhe mashtrojmë popullat. Nëse ne mashtrojmë popullatën, të nderuar kolegë, këto raporte nuk mashtrojnë. Shiret e Lezi nga sektori për financa dhe buxhet pranë komunës Ogostivarit ka demanduar këshilltaren nga Gashi Iseini. E Lezi tha se në 6 mujorin e parë buxheti ka arritur të realizohet mbi 40% dhe ky rezultat i realizimit tha ajos është i kënaqshëm. Sa i përket realizimit të buxhetit, me që do të përqendrohem në pikën e rendit të ditës, realizimi i buxhetit të komunës për kvartalin e dytë ka realizim prej 41%, kur marrim parasysh 1 janarin deri më 30-in e qershorit, që është e pëlqyeshme në qoftë se bëni krahasim në të zërave të ndryshme, qoftë të hyrave tatimore apo të hyrave jo tatimore apo investimeve kapitale. Vërejtjen që e keni në bazë të hyrave kapitale, sa i përket dhe shpenzimeve kapitale, duhet po ashtu të mini parasysh edhe konton 717, me që ju përmend llogari, nuk janë llogari, është konto 717, për shkak sa atyë derdhen edhe lejet dhe legalizimet. Por në ndarjen e buxhetit, ju nuk i keni në pjesën e të hyrave kapitale, me që ashtu është formulari dhe është e përcaktuar në bazë të nomenklaturës që ka sjellë vetë Ministria e Financave. Prandaj kur do të delni në foltore, përveç 8% që përmendni si hyra kapitale, do ta mini edhe zërin 717. Në përgjithësi, realizimi i buxhetit ka këtë kategori, pra buxheti bazë ka realizim për 33%, vetë financimi ka 41% realizim nga planifikimi i kvartalit të dytë, dotacionet kanë 51%, donacion me 27%, apo gjithsej 41% realizim. Ndërsa koordinatori i këshilltarëve të RDK-s Vesel Mehmeti kërkoi sqarim për borxhin e komunës që sipas tij ai është i lartë. Sqarim sërish dha Shiret Elezi nga sektori për financa dhe buxhet pranë komunës së Ogostivarit. Vlera e papaguar apo detyrimet që kanë arritur me 30-in, domethënë prerja, me që është raporti i kuartalit të dytë, është 43.420.000. Për këtyre obligimet mbi 60 ditë janë 40.085.000 denar. Nëse shihni këtu në bazë të analizave për muaj, çdo muaj përmirësohet, nëse shihni, mirët muaj fundit. Kjo është raporti, domethënë bazë të instruksioneve që kemi dhe rregullarës që ka sjell Ministria e Financave. Do ta mirni pjesën e fundit. Faktikisht shifra e fundit është 43.420.000, që janë detyrimet të papaguara me kvartalin e dytë. Po tash edhe pak do të përfundet dhe kvartali i tretë dhe sigurisht do të ketë ndryshime dhe lëvizje. Mos i mblidhni, po merrni shifrën e fundit të muajit për të cilën është raporti. Edhe pas këtij debati, i cili për këtë pikë të rendit të ditës gjati gati sa e tërë seanca e sotme, propozim konkluzioni për miratimin e raportit kuartal 2 për realizimin e buxhetit të komunës Ogostivarit për vitin 2015, kaloi me shumicë votash nga ana e këshilltarëve.